këshirat e dëndur kanë sjell bllokime në akset kryesore të qytetit të Fierit, por më e rënduar është situata në aksin rrugor Fier-Vlor ku bllokimi i kolektorit kryesor ka sjell që rruga të kalohet me vështirësi nga automjetet. Kjo situatë ka sjell dhe trafik të rëntuar për shumë orë. Ndërtimi i një godine mbi busetën kryesore ku kryhet dhe mbledhja e ujrave ka sjell dhe pamundësinë për të ndërhyrë në zhbllokimin e këtij kolektori. Kjo situatë është përsëritur nga viti në vit, pohon qytetarët, pavarësisht ankesave të herpasershme që kanë kryer në bashki, situata ngelet po e njëjtë. Kjo faktikisht është një rrugë problematike gjithkohon, se ka, është një blokim nga këtë ndërtime që kanë qenë dikur paleje, dhe më dhe tani janë paleje, pavarësisht se si mund kanë zirë një dokument që pas kanë drejt të marrin pronësim mbi kolektoret, mbi tubot e kablove të këtyre, edhe është nyje pusetës. Këtë nërtesa këtë është mund në nyje në pusetave ku bashkohet të gjithë shkarkime të ujrave këtë edhe shkarkime që vinë nga doganët dhe direktu. Nga që përplasë në dyre në të vend, kryot kjo përplasje madhe të mëndë, kjo ngrit i nivelli e ujtë. Dhe kjo kemi kërkuar fakt një shqitë zjedhët, po shpresojmë në mëndë duka ardhë. Në kanë në shpremtuar të mëndë që në i vitë afrë të mëndë do jepë zjedhje për këte. Nëse shira do të vijojë në ditët në vazhdim, situata pritet të përkeqësohet deri në shkaktimin e përmbytjeve. Dhe kjo do të jetë në dëm të biznesit, me sa shumë mund të arrijë ujë. Kjo na ka futur një fat frikë faktikisht, por pamërsisht se objekti është kthesh në atë, po është problemi i qarkullimit të njerëzve, domethënë kjo është më e keqja domethënë makinave që vijnë domethënë është komplet një ngjarje domethënë në qarkullim.